Asambleja e përgjithshme e Kombeve të Bashkuara miratoi kërkesën e Serbisë për t'i kërkuar gjykatës ndërkombëtare të drejtësisë të shprehë opinionin mbi lishmërinë e shpalljes së pavarësisë nga Kosova. Votimi përfundoi me 76 vota pro, 74 abstenime dhe 6 kundër, mes të cilave vota e Shtetit të Bashkuara të Amerikës, e Shqipërisë dhe Britanisë së Madhe. Shumica e 27 vendeve të Bashkimit Evropian abstenuan nga bloku, Serbinë mbështetën Kiproja, Slovakia, Rumania, Greqia dhe Spanja. Duke argumentuar nismën e shtetit të tij përpara asamblesë, më herët ministri i jashtëm serb tha: "We believe that the draft resolution in its present form besojmë se projekte rezoluta në formën e saj aktuale nuk është as pak kontroverse, nuk ka nevojë për ndryshime. Kjo gjykatë do të di çfarë të bëjë dhe do të marrë në konsiderat opinionin e të gjitha vendeve anëtare të interesuara, si dhe organizatave ndërkombëtare." E dërguar amerikane Rosemary DiCarlo tha se kërkesa serbe ishte e padobishme pasi pavarësia e Kosovës është e pakthyeshme. Ndërsa përfaqësuesi britanik në OKB, i cili votoi kundër projekt rezolutës, e sulmoi iniciativën serbe. Why, you might ask, are we now raising questions about the Serbian request? Ju mund të pyesni pse ne po ngrejmë pyetje tani lidhur me nismën serbe, duke patur parasysh faktin që mbështesim punën e gjykatës. Arsyeja është se kërkesa serbe nuk është ligjore, por politike. Ka për qëllim të ngadalësoj integrimin e shtetit të ri kosovar të njohur nga shumë vende në institucione ndërkombëtare. Pavarësia e Kosovës është dhe do të mbetet një realitet. Qeveria serbe duhet vendosë si do e përballojë këtë realitet. Vendimi i gjykatës nuk do të ketë fuqi ligjore, pra debati dhe votimi në OKB është më tepër simbolik, por vendet perëndimore i tremben faktit se kjo votë do të ngadalësojë integrimin e Kosovës në komunitetin ndërkombëtar. Gjykatës ndërkombëtare të drejtësisë në Hagë do t'i duhet nga 1 deri në 2 vjet për të dhënë opinionin nëse shpallja e pavarësisë së Kosovës më 17 shkurt ishte konform ligjeve ndërkombëtare.